появ Грегорий, задом не опрей жогве, а не опрей крове, там мусульман в этих один, баба и чабирит, мер руган не шку на люфтан е угодит, нана е вет, нана е бу чабирит. Babës Qabirit, Qabirit e vini në Union, babë e kam kalzu, para 5 mujë, nësa më kujtua, dhe mendoj se si Aroni, ta, kur i përmeni dhe kur i tregoj, ta, kur ka dalë baba i Qabirit prej shpije, dhe po i thot, nanës vetoj nanë, unë e pëtallë, edhe nuk di ma të thejë, gjeni dhe vetë Qabirit po i thot, o e birë, o e vlatë, e ma nëtë pëtallon nanën, e putin babë, dhe në krije nanën e vetë, pëtallon e ma nëtë nanën, edhe të vajzët e mija, mëtërët e dua, nëmë mëtëra i kishtë e qabit, nëmë mëtëra i kishtë e qabit, edhe tutë nëmë mëtërët pëtillon e ma nëtë, edhe dha, këshyri, këshyri mirë, tu dalë prej dire nënë vetë i dha, o, ba, o, o, kja jem, kusë atë e ki mune e ti, shka i dha, nuk i dha së kërnagur e përdoni, dhe në sabha, edhe, ej, ose a mërë borë t'i shka e kur me kimi i këti, te i kura gjitë. Shumë lafi i dopt edhe i ranash, pak me analizu shumë e kjeqan, te i kura gjitë, dhe me kja? Dhe me kje kur gja? Jo, jo te i kura gjitë, te zoti kimi me dalë një ditë, a kje kimi me uzatej, pa te zoti kimi me uzatej, dhe zatëm, baba i Qabirit vdic në luft, masi vdic në luft, Qabiri u mërsit, nana e vetë u mërsitën, shkunde Resulullah dhe i dha nja Resulullah, jemi mërsitën, nana e vetë u mërsitën, vajzët e vetën, në të vajzë, jo nja e ti, nanë, i kalonën këtë për mërsitën, dhe i dha nja Resulullah, shka është halli me babën tonë, tha Muhammed Mustafa e mësë mërsitëni, ta se papën e ju me lachet e kanë mbulu me kratë e vetë, ta se kanë dhe shëhit ka te, me krahë e vetë e kanë mbulu dhe, sa shpirti ati ka hit nalë. Nuk i ka vetë zoti kanë, jashtë ose babën e Qabirit i ka thonën, shka po do përbu, falë shka të dërshë jatë, a i ti shka ka kërku, baba i Qabirit, ka thonë, ja, isel, zoti ka thonë, ka thonë e baba i Qabirit, o zot, kur gjonë po du këtë me dhe një herë në dunjo, edhe të vdespi se bili i laprapë, se shumë ka në knasi e madhe. Ja, qëtë atyre të si dhe të kanë ndirë, fise për illa gjennetin. Në të kofë me ata Allahu dhul gjari. Pa Allahu dhul gjari ka thonë, pa Muhammed Muzabaja, i ka thonë, pa o, Qabir, pa vëstan i ka thonë Zotit, që këti jo se e kam shkrujt, kër e kam kriju të njajen, kush dhë dhe se ma nuk thënë brapa, ku me ditë sa i mirë mu kanë, o, baba i Qabirit. Mu pas kam që me u pas këti, kishëm këti për nga mërë. As ata si kam këti, as ti s'ki e me këti. Lëmë t'i shka qëtër me burë. Tha jara për razin, ta në tërë, pa në razin të unë, pajtot me mu. Tha Allah, o dhërë që lërë, jam pajtu me ti, o Qabir, dhe vindi jonë është gjendeti. Zotin asim gjithë me nëjë banë gjendeti, një atë për arbi. Zotin shala për të këshia me lërë. Ja për q